Ditë më parë, zyre e bashkimit Europian në Kosovë ka shpëndar një blog të përfaqësuesit lartë të bashkimit Europian, Josef Borrell, rreth dialogut Kosovë-Serbi, blog i cili reflekton për këtë proces pak para largimit nga kjo pozitë. Përfaqësuesi lartë i bashkimit Europian i ka bërë përmbledhje zhvillimeve të dialogut, duke përmendur edhe momentet e rrezikshme si protesta e serbëve të Veriut, të cilët plagosën afër 100 ushtarë të Kforit dhe Banjskën ku vra një polici i Kosovës. Ai ka thënë se me dialogun në Bruxelles së shpejti do të merren njerëz të tjerë, të cilët sipas tij do ta vëzhgojnë me kujdes Kurtin dhe Vučićin. Sipas tij, normalizimi i marrëdhënieve midis Kosovës dhe Serbisë është në zemër të angazhimit të Bashkimit Evropian në Ballkanin Perëndimor. Po ashtu ai ka theksuar se është thelbësore për të zhbllokuar një të ardhme europiane për të dy palët, si dhe për të forcuar sigurinë dhe stabilitetin në rajon. Në lidhje me gjithë këto, ka komentuar dhe analisti i njohur njohësi marrëdhënieve ndërkombëtare, profesor doktor Enver Bytyçi. Ai tha se Borrell u mor me këtë dialog që prej vitit 2020, por nuk arriti ajsa kishte arritur dikur baronesha Ashton në dy vitet e para të këtij dialogu, ndërsa baronesha britanike i pati detyruar palët të nënshkruanin më 19 prill 2013, Josef Borrell nuk u lodh për ta bindur presidentin e Serbisë të nënshkruante marrëveshjen e Brukselit të shkurtit 2023. Ishte Federica Mogherini ajo që dialogun e çoi në qosh sokak, që mbylli hapësirën e zbatimit të marrëveshjes së 19 prillit 2013, duke rikthyer agjendat serbe në dialogun me spalve dhe duke u përkushtuar sidomos te opsioni ndarjes së Kosovës. Sipas Bytyçit, spanjolli Borrell nuk arriti ndonjë gjë të madhe. Borrell gaboi kur zgjodhi Miroslav Lajçaku në detyrën e ndërmjetësuesit të bisedimeve. Ai cënoi besueshmërinë e kontestuar tashmë edhe me qenien e tij në krye të tryezës së dialogut, sepse ata u bën dy që ishin dhe mbeten përfaqësues të dy vendeve që nuk e njohin shtetin e Kosovës. Të dy këta kishin qenë shefa të diplomacisë në vendet e tyre dhe kishin shpallur hapur qëndrimet e tyre kundër kësaj pavarësie. Përpasoj të dy ishin të besueshëm në Beograd, por jo në Prishtinë, u shpreh profesori Bytyçi duke shtuar se Borrell në ekspozen e tij për dialogun Kosovë-Serbi do të duhej të fliste dhe të shkruante për gabimet e tij të rënda në lidhje me Kosovën. Mëtej, profesori tha se deklarata përmbledhëse e Josef Borrell fajson vetëm palët në bisedime për dështimin e dialogut, ndërsa përpiqet të justifikohet në atë deklarat se nuk ishte veç se një moderator në bisedime dhe se çdo dështim qen ka i palëve në dialog, delegacionit të Kosovës dhe Serbisë. Ai nuk e kritikoi Serbin për shkak të akteve të saj të dhunshme dhe terroriste në Kosovë. Ai nuk u prononcua askund për faktin se dialogu ka piknisje pavarësinë e Kosovës dhe njohjen e saj nga anë e Serbisë, nënvizoi Bytyçi. Duke evituar këtë fakt, Borrell dhe Lajçak u përpoqën të sjellin frymën mohuese të pavarësisë Kosovës nga vendet e tyre, Spanja dhe Slovakia. Ata kur nuk i thanë Aleksandar Vučićit se pavarësia dhe integriteti i Kosovës nuk diskutohet në këtë dialog. Përkundrazi e lejuan që këto dy të vërteta absolute të vijnë në diskutim përmes këtyre bisedimeve. Në fund, Bytyçi theksoi gjithashtu se dështimi në dialog e ka emrin Borrell dhe Lajçak dhe shënohet për shkak të diplomacisë disbalancuar dhe të qëllimshme kundër Kosovës. Kryeministri i Kosovës Albin Kurti ka vendosur kushtet e tij për të atakuar presidentin serb Aleksandar Vučić. Kurti pas 26 qershorit, datë kjo e supozuar për një takim trepalësh, ka vendosur tri kushte. Kryediplomati i Bashkimit Evropian Josef Borrell në një konferencë për media ka treguar arsyet e dështimit të takimit Kurti Vučić. Sepse Kurti paraqiti tri kushte dhe po e citoj atë. Së pari, formalizimi i marrëveshjes bazike përmes nënshkrimit nga qeveritë përkatëse, kjo kërkesë e vjetër. Tërheqjen e letrës së Brnabiçit 13 në dhjetor të vitit kaluar, po flasim prapë për gjërat që kanë ndodhur para 6 muajsh dhe tre që të dorëzoi Radojçiçin dhe ushtarët para ushtarak në Kosovë, ka thënë Borrell. Kryeministri i Kosovës Albin Kurti ka thënë se tri kushtet që ai vendosi në takimin e fundit të dialogut në Bruxelles janë ato që garantojnë procesin e normalizimit me Serbinë. Gjatë mbledhjes së qeverisë Kosovës, Kurti u shpreh se padorëzimin e Milan Radojçić dhe grupit të tij që kreu sulmin armatosur në banjës të Veçanit tek autoritetet e Kosovës s'mund të ketë mirëbesim në dialogun që ndërmjetësohet nga BE. 39 persona të atij grupi nga 47 të identifikuar qartë ndodhen në listën e kërkimit ndërkombëtar nga Interpoli. Për aq kohë sa Radojçić dhe grupi i tij janë të lirë dhe të mbrojtur në Serbi, nuk ka mirëbesim në dialogun për normalizim, deklaroi Kurti.
Radojčić ish nën kryetari listës serbe, partisë kryesore të serbe në Kosovë që gëzon mbështetjen e Beogradit, mori përgjegjësim për sulmin ndaj policisë të Kosovës më 24 shtator të vitit 2023 në banjës të Zveçanit. Në sulm mbeti vrarë një rreshter, ndërka gjatë shkëmbimit të zjarrit u vranë dhe 3 sulmues serb. Politikani serb Nikola Sandulović është rrahur në ambientet e bija serbe pas omazheve pranë komandantit Adem Jashari në Prekaz, dhe ky i fundit ka deklaruar se prapa aktit brutal fshihet Rakić, por ka arritur të identifikojë edhe Radojčićin, Veselovićin dhe Zenelovićin. Të gjithë personat që fshihen prapa aktit brutal të politikanit janë në liri, madje emrat e tyre përveç që përmenden për sulmin terrorist të 24 shtatorit në banjës së Zveçanit. Rreth asaj se kush do të duhet të merrej me këta persona, politikani serb Nikola Sandulović në një prononcim për gazetën Bota Sot thotë se duhet të merret Interpoli. Sipas tij ata janë krahu i zgjatur i pushtetit diktatorial serb. Me këta kriminal vrasës dhe terrorist duhet të merret Interpoli dhe të gjithë faktorët ndërkombëtar që luftojnë krimin organizuar dhe terrorizmin. Është e qartë se ata janë krahu i zgjatur i pushtetit diktatorial serb dhe se nuk do të mbajnë përgjegjësi në Serbi për çfarëdo dhe kujtdo që do të bëjnë keq, deklaron Sandulović.